nderuar pjesëmarrës, nderuar përfaqësuesi i Bashkisë Islame të Malizi, nderuar përfaqësues i Bashkisë Islame të Kosovës, nderuar përfaqësues i Bashkisë Islame të Komitetit Musliman të Shqipërisë, shumë nderuar president i shtëpisë Sufi të Francës, gjithashtu shumë nderuar përfaqësues i Bashkisë, nderuar kryegjyshi botërore Bektashjane, është kënaqësi e veçantë të mbledhem me sot në këtë datë. Është bërë traditë të rënd për 12 vitesh që festës së Sultan Nevruzit, ditës emblematike jo vetëm të Bektashizmit, por të kretë tarikateve dhe të botës shiite, të shtohet edhe një ditë tjetër, dita e Simpoziumeve, në të cilat ne si qendër botërore Bektashjane, përveç se çfarë kemi arritur gjatë një viti, duke marrë mendimet tona, mendimet e studiozëve nga shumë vende të botës, të cilët janë pranishëm edhe sot këtu, gjykojmë pastaj për objektivat në vazhdim. Pa humbur kohë, kam kënaqësinë e veçantë të ftoj kryegjyshin botëror të Bektashizmit, hyrësinë e tij, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, për përshëndetjen e rastit. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. I nderuar kryetar i Bashkisë Islame të Malizi, Rais Ulema Refat Feyzic. I nderuar kryetar i Kuvendit të Bashkisë Islame të Kosovës, Ajni Sinani. I nderuar profesues i Komitetit Musliman të Shqipërisë, Zoti Lauren Luli. I nderuar president i shtëpisë Sufi në Francë, Sheikh Abdel Hafid. I nderuar profesues i Bashkisë së Tiranës, Zoti Andi Seferi. Të nderuar vëllezër, baballar, dervish, sheler, profesor, doktor, akademik, që keni të ardhur nga gjitha trojet shqiptare. Të nderuar studiues të Bektashjane dhe misjelis shenjtë, të ardhur nga Franca, Gjermania, Kosova, Maqedonia, Malizi, Turqia dhe Bullgaria. Të nderuar vëllezër dhe motra, kam privilegjin dhe kënaqësinë e veçantë t'ju falenderoj të gjithëve që keni ardhur sot të ndajmë së bashku idenë dhe mendimet për të shkuarën, të sotmen dhe të nesme të tarikatit Bektashjane. Ndaj me lejoni t'ju falenderoj dhe uroj paçi, fat dhe marsi ju dhe familjet tuaja. Zoti lart, imamët tanë, dervishët dhe baballarët Bektashi, ju qofshin pranë në çdo raje të zemrës suaj. Është me të vërtetë shumë domethënëse fakti që sjellja e shenjtë Bektashjane në Tiranë, ndonse përmes përgjegjësive të mëdha, ndonse përmes ngjarjesh, ndonse përmes progresionesh sociale dhe ekonomik, ka gjetur mundësinë që çdo pranver në prag të festimit të Sultan Nevruzit, të daflinës imam Aliut, të organizojë evente të tilla që shërbejnë jo thjesht edukimit ton, por edhe kujtesës historike. Ne kemi qenë në mbetjen të vetëdijshëm se tarikati të cili përkasin, ndonse ka zënë fill 8 shekuj më parë, ka ecur përmes shtadit të vetë fetar, doktrinor dhe zakonor, duke pasuruar në vende dhe kombe të ndryshme, duke zgjeruar me urat e kthetat të mistikës islame, për të derë dhe derde pafund të devocionin ndaj krijuesit dhe dashurisë njerëzore. Ne gjithashtu jemi pokajtë të vetëdijshëm se tarikati Bektashjane në viset e Ballkanit, i se ndërtuar qysh në shekullin e 13, ka
ka mundur të fitojë territore shpirtërore të pastra, vetëm e vetëm nëpërmjet ndjenjave të kulluara njerëzore fetare, që ushqejnë dashurinë pa dallim race, ngjyre apo etnie, si një urë bashkimi me themele në shpirtrat e besimtarëve. Bektashizmi ka mundur të ndikojë në të mirën e situatën etnike, jo thjesht në kontekstin fetar, por edhe filozofinë e moralin njerëzor. Të qetë Bektashjane në ish Jugosllavi, Rumani, Bullgari, Malizi, Kosovë, Maqedoninë Veriore, Greqi e tjera, ishin vatra vllazërimi, ku besimi në Zot udhëhiqej kudoherë nga ideja të qenë në shtëpi shprese për të gjithë, ku klerikët Bektashjane, përveç umësisë proverbiale të Haxhi Bektash Aliut, përquan vetëm mirësi dhe paqe. Ne sot jemi krenarë sepse edhe në visët shqiptare tarikati Bektashjane erdhi e hodhi rrënjë përmes urtësisë dhe përvojtjes. Historiografia ballkanse, po edhe më tej kanë dëshmuar prekor se bektashizmi në Shqipëri ka qenë aktiv jo thjesht në perceptimet dhe lëvizjet doktrinore të tij, po edhe në identifikimin e frymës së tij me lëvizjet nacionale. Është fakti pa mohuar se të qetë Bektashjane në viset shqiptare, sidomos në shekullit XIX dhe fillim të shekullit XX, ishin ndërtuar në fole për mësimin dhe shkrimin e gjuhës shqipe, ashtu si kundër dihet tani më se qindë dervishe baballarë tanë u flijuan në lëvizjen tonë kombëtare, të nisur nga deviza madhore pa dhe nuk kafe. Emrat e këtyre klerikëve sot në çdo kohë do të ndriçojnë udhën tonë drejt përsosmërisë njerëzore, drejt paqes universale. Një omazh i tillë shkon sot për mëshitin tonë të shtrenjtin Haxhi Dede Edmond Brahimaj, pa kontributin e frymën të cilit vështirë se të mund të kishim ngritur besimin bektashjan në lartësinë botërore të sotme. Motra dhe vëllezër, pavarësisht se çfarë kemi arritur dhe çfarë synojmë të arrijmë në lartësinë e përgjegjësive të qendrës botërore bektashjane, ne jetojmë në një Shqipëri plot halle dhe vështirësi, përpara të cilave nuk mbyllim dot syt dhe në ditë të tilla të bekuara marsi. Në vijimësi ne jemi drejtuar faktorit politik shqiptar, të ulen si në kafe-xhakët e teqeve, të dëgjojnë njëri tjetrin, të pranojnë fjalët e mira dhe jo të tilla, të mendohen e pastaj të dalin në popull të flasin. Unë personalisht gjykoj se nëse nuk udhëhiqet nga dashuria për kombin, asnjë lloj politike nuk është e mjaftueshme, sado të bukura të jenë deklaratat, sepse realiteti që po kalojmë është i thjeshtë dhe i vështirë. Por edhe përballë këtij realiteti të qetë në Shqipëri përcjellën vetëm paqe dhe shpresë. Ne kaq jemi të bindur se ky kontekst fetar shpreh marrëdhëniet dhe lidhje ngushta të tij me realitetin e mbushur plot me lef të verbër. Ngjarja e para disa ditë, ku në Zelandë e Re humbën jetën 50 besimtarë musliman duke falë namazin, prej dorës së një terroristi, është jo thjesht tragjike, por dhe e frikshme. Duke u lutur për shpirtat e të bravë në xhami, ne bektashit e kudo në botë dënojmë fuqishëm këtë akt makabër dhe bashkohemi me pikëllimin e muslimanëve të botës. Ne kemi ardhur të ndryshme këtë jetë, sepse i tillë që vullnet i Zotit, dhe ky vullnet do të jetë kurdoherë i pranishëm në botë, duke na dhënë forca të bashkohemi dhe askur të mos trishtohemi përballë situatave të tilla, sepse ne jemi për paqen dhe mëshirën ynore, jo luftrave. Zoti ju bekoj gjithëve, qofshi dritë. Faleminderit. Faleminderit kryegjyshin botëror. Fjalën e rastit e ka përfaqësuesi nën kryetari i Komitetit Mysliman të Shqipërisë, zoti Luli. Bismillahirrahmanirrahim. I nderuar kryegjysh botëror i Bektashive, Haxhi
Edmond Brahimaj, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, të nderuar përfaqësues të bashkësive islame, përkatësisht Kosovës dhe Malit të Zi, të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare në Shqipëri, përfaqësues të Bashkisë së Tiranës, përfaqësues të trupit diplomatik në Shqipëri, të nderuar të pranishëm. Më lejoni që të përcjell mesazhin dhe urimin për shëndetjen e kryetarit të komunitetit musliman të Shqipërisë, Haxhi Spahiu. Të nderuar të pranishëm, ashtu si të gjitha bashkësitë fetare në vendin tonë, edhe kryegjyshata botërore e bektashive ka qenë për institucioneve dhe vazhdon të jetë për institucioneve të cilat kanë dhënë kontributin e tyre në vlerat e paqëmuar të bashkëjetesës, të harmonisë, të solidaritetit dhe të paqes në vendin tonë dhe më gjatë. Bashkësitë fetare më tepër se kur sot ndjejnë përgjegjësinë morale dhe shpirtërore që të japin kontributin në fushën e vlerave të moralit, në fushën e bashkëjetesës dhe prosperitetit të vendit tonë. Ne ndjejmë përgjegjësi dhe detyrë që të japim në maksimum, të ecim me hapa të sigurt për të kontribuar, për të përcjellë në të gjithë besimtarët të cilët ne i përfaqësojmë, që të tregojmë edhe një herë se Shqipëria është një vend ku mund të jetojmë gjithë secili nga ne nën ambientin e dashurisë dhe tolerancës. Shqipëria është një vend ku gjithë secili nga ne mund të jetojë parimin fetar, të cilës i përket, mund të shprehet lirshëm për parimet, për besimin dhe parimet të cilat ndjek, dhe në këtë mënyrë mund të bashkëpunojë shumë mirë në të mirën e popullit me të gjitha bashkësitë fetare të tjera. Po kështu edhe komuniteti Bektashjan, në momentin që do të gjejë mundësinë që të vendosë themelet e tij shekuj më parë në vendin tonë, që nga ato momente e deri në ditët e sotme ka treguar mirë në drejtimin e figurave të larta shpirtërore, që të vendosë në mënyrën më të mirë bashkëpunimin jo vetëm me bashkësitë e tjera fetare, por edhe me instancat shtetërore për një Shqipëri të mirë e të lumtur. I nderuari gjithmonë e shpreh se bektashizmi është pikërisht ajo ana shpirtërore e Islamit të madh. Unë po e shpreh në një formë tjetër dhe them se nëse ka një institucion i cili kujdeset në mënyrën më të mirë për të ruajtur pikërisht shpirtëroren e cila shëron, kujdeset për materialen, një ndër këto institucione është edhe pikërisht komuniteti botëror i Bektashjane. Pikërisht bektashizmi këtë gjë mundohet që të kuroj dhe të vendosë në shpirtin e njerëzve. Sepse sot realiteti, ngjarjet e ndodhura së fundmi në botë tregojnë se materiale nuk është çdo gjë për të zgjidhur problemet, shqetësimet dhe hallet e shoqërisë. Në momentin që mungon shpirtëroria, del në pa, nxjerr kokën, dora e keqe, ajo që di të bëj vetëm të keqe në shoqërinë, dhe atë që shprehu i nderuari,
ndodhia në Zelandën e Re është pikërisht një argument që nëse nuk do të kujdesemi për anën shpirtërore të shoqërisë, atëherë të jemi të sigurt se do të dalim në pa shembuj të tillë, akoma më të errët se sa ai që ndodhi në Zelandën e Re, ku 50 prej besimtarëve muslimanë ndërkohë që i luteshin Allahut, në vendin dhe në shtëpinë e Zotit, në vendin më të sigurt, nga një dorë pabes u vranë. Prandaj, ashtu siç kryegjyshata ka marrë mbi supi një detyrë të tillë, unë shpresoj se me një përkushtim akoma më të madh dhe me një bashkëpunim akoma më të mirë, ne e ndjejmë si detyrë morale dhe një përgjegjësi të madhe që të kontribojmë në jetën shpirtërore, jo vetëm të vendit tonë, por për të gjithë botën. Edhe një herë faleminderit për ftesën dhe suksese. Një peshqeshje është xhamia e Tiranës. Edhe Zoti faleminderit. Faleminderit Zoti Luli. Radhën për një përshëndetje e ka kryetari i Bashkisë Islame të Malizi, Zoti Fezic. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Poštovani predsjedniče zajednice Bektašija Haxhi Dede Edmond Brahimaj i predstavnici moji kolege islamskih zajednica Albanije i Kosova, dragi prijatelji, svi vas iskreno selamim. Nderuari kryegjyshi i kryegjyshatës botërore Bektashjane, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, të nderuar përfaqësues e bashkësive islame të Shqipërisë dhe të rretheve, shteteve, siç është Kosova, të nderuar të pranishëm, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na samom početku koristim priliku da se zahvalim gospodinu Edmondu Brahimaju na pozivu da danas učestvujem ovdje i budem gost na ovome simpoziju ovim lijepim povodom. Në fillim dua të falenderoj për ftesën që na ka bërë, të falenderoj Haxhi Dedene dhe kemi nderin pra që jemi këtu të pranishëm mes jush. Bektašije su realnost u islamskom svijetu. Bektashit janë një realitet i botës islame. Bektašije su preživjele mnoga tumbanja u svijetu. Od Osmanskog carstva preživjeli su i njegovo rušenje, preživjeli su ovdje i komunistički sistem i režim, tako da su, ono kao što sam malo prije rekao, oni realnost. Bektashin kanë kaluar në për shumë vështirësi gjatë kohës, qoftë në perandorinë osmane, por qoftë edhe gjatë komunizmit këtu në Shqipëri, prandaj edhe thash që në fakt ata janë një realitet i botës islame. I danas, tako, inače, iako danas živimo u svijetu gdje islami želi da se prikaže u nekom drugom svjetlu, islam i naravno Bektašije u njemu su uvijek kroz istoriju zagovarale mir i toleranciju. Megjithse në ditët tona mundohen që grupacione të ndryshme mundohen që të tregojnë pra islamin, të paraqesin islamin si një fe që nuk është paqësore, do të thotë bektashizmi si pjesë e islamit, muslimanët mundohen dhe bektashin pra mundohen me çdo rast që të tregojnë të kundërtën se feja islame është fe e paqes.
Prije neki dan smo imali jedan teroristički čin u Novom Zelandu, gdje su poginuli nevini ljudi. Prije nekoliko godina smo imali u Norveškoj isto tako teroristički čin gdje je poginulo mnogo ljudi. Prije toga je isto tako bilo mnogo terorističkih činova. Želim da podvučem da tolerancija nema alternativu, a da terorizam nema ni naciju, ni vjeru, ni kulturu. Kemi disa ditë më përpara ka ndodhur një akt terrorist në Zelandën e Re, po ashtu më përpara në Norvegji dhe në shumë vende të tjera. Dhe duhet të them se edhe në Norvegji, por duhet të them se toleranca nuk ka, pra toleranca duhet të mbizotroj dhe se duhet të ceki që terrorizmi nuk ka as kom, as fe. Danas u Međunarodnom sudu u Hagu treba da se izrekne presuda Radovanu Karadžiću, zločincu koji je ubio na hiljade nevinih muslimana. Očekuje se presuda za genocid. Sot në Hag duhet të gjykohet mbi Radovan Karadžićin, i cili ka bërë vepra kriminale dhe gjenocide ndaj muslimanëve të Bosnjës dhe Hercegovinës, dhe do presim vendimin dhe duhet të jetë një vendim si për aktet e tij, jemi duke pritur që të jetë vendim si akt genocid. I nikad niko nije osudio to da kaže niti srpski terorizam, niti kršćanski terorizam, niti zapadnjački terorizam. Hoću da kažem da terorizam je terorizam, on nema ni vjeru ni naciju. Dhe se deri me tani askush nuk ka thënë për gjenocidin e tij se është ose akte terroriste të tij se janë akte serbe, nacionale apo krishtiane. Pra duhet të them se akte terroriste janë akte që nuk kanë kom dhe nuk kanë fe. Bektašije su sigurno pomogle na ovim prostorima očuvanju suživota, mira, tolerancije i lijepe riječi. Dhe besoj se bektashit kanë kontribuar shumë në ruajtjen e paqes, tolerancës dhe marrëdhënieve të mira ndërfetare, ndërkombëtare në këto vende. Na kraju želim da se zahvalim bektašijama isto tako na brizi koju imaju o muslimanima ovog balkanskog prostora kroz televizijske ramazanske programe koje organizuju svake godine u državama regiona, u Albaniji, na Kosovu, Makedoniji, Crnoj Gori i šire. I ja sam nekada gost tih programa. Dakle, to i pokazuje njihovu brigu o svim ljudima, muslimanima koji žive na ovome prostoru. Po ashtu duhet të falenderoj edhe Haxhi Deden për iniciativen që ka ndërmarrë, pra për organizimin e programeve gjatë muajit Ramazanit si shprehje e kujdesjes së tyre për botën islame në këto troje, në programet të cilat edhe vetë ka marrë pjesë, pra që janë organizuar gjatë muajit të Ramazanit në kohët e më përpashme dhe sot. I još jednom želim da se zahvalim na pozivu i da poželim da ovaj skup bude hajrli i da bude od koristi. Edhe njerë ju falenderohëm dhe shpresoj që të kemi përfitime nga ky organizim dhe nga ky simpozium. Ju faleminderit. Urime. E falenderoj. Sad ti uzmi ovo. Falenderojmë kryetarin e Bashkisë Muslimane nga Lindësia. Fjalën ka përfaqësuesi i Bashkisë Islame të Kosovës, profesor doktor Sinan. بسم الله الرحمن الرحيم
Me emrin e Allahut, bamirësit të përgjithshëm, mëshiruesit të madh. I nderuari udhëheqës i komunitetit Bektashjane në Shqipëri, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, i nderuari përfaqësues i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, përfaqësues të muftinisë së Marit të Zi, të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare në Shqipëri, të nderuar studiues, miq, të ftuar, zonja dhe zotrinë. Me lejoni që në emër të muftiut të Kosovës, Naim Efendi Tërnava, dhe në emrin tim si kryetar i Kuvendit të Bashkisë Islame të Kosovës, të përshëndes organizatorin për organizimin e kësaj konference me temën Bektashizmi në Ballkan, historia e djeshme dhe sfidat e sotme. Të nderuar të pranishëm, komuniteti Bektashjane, sikurse dhe komunitetet të tjera fetare ndër ne, ka një histori të ndryshme me të cilën krenohet populli ynë. Në kontributin e dhënë të gjithë prizve fetar, spikatin së ndërtimi i paqes, dashurisë e respektit për njëri tjetrin. Ata ushquan dhe dhanë një kontribut të çmuar, edhe në rrugën tonë të gjatë e të mundimshme, plot vështirësi e sakrifica, drejt konformimit edhe shtet ndërtimit, duke qenë jo vetëm përkrahës, por edhe duke u prirë proceseve dhe ngjarjeve më të rëndësishme në për cilat kaloi populli dhe kombi ynë. Kontribut të veçantë krahas komunitetet të tjera fetare ka dhënë edhe komuniteti Bektashjane, me prisit e tyre në krye, përse edhe kanë vendin e tyre të çmuar në histori dhe meritojnë respektin, nderin dhe vëmendjen tonë. Jo vetëm nëpërmjet figurave të ndritura të shquara, por kontributi i tillë është dhënë edhe nëpërmjet institucioneve fetare, siç janë teqet e zavijet në kultivimin e gjuhës, në ruajtjen e kulturës dhe traditës sonë kombëtare e fetare. Komuniteti Bektashjane nga ana e vet, përkrah bashkive të tjera fetare, ka luajtur rolin e përbashkët fetar, duke ju kundërvënë ideve ateiste e duke mbjellë ndjenjat fetare, sidomos në vendet ku ai është më i shtrirë. Komuniteti Bektashjane së bashku me komunitetet tjera fetare kanë qenë dhe mbeten shembujt më të mirë se si duhet të mbjellet e rritet tek pjesëtarët tonë ndjenja dhe nevoja për besimin e Zot dhe për atë dashuri. Të nderuar të pranishëm, toleranca fetare të shqiptarët nuk është e arritur e kohrave moderne dhe as e formuar përmes vetëm me arsim dhe shkollë. Toleranca fetare është një vlerë që buron nga thellësia e shekujve. Prania dhe bashkë ekzistenca e komuniteteve fetare ndër shqiptarët ka bërë që kjo tolerancë të jetë një domosdoshmëri historike, duke shërbyer kështu si mjet dhe faktor që ka siguruar unitetin kombëtar dhe ekzistencën tonë si kombë. Tashmë është aksion se shqiptarët kur nuk e kanë ndarë përkushtimin fetar nga interesi kombëtar. Prandaj edhe një herë përgëzoj dhe uroj organizatorin për këtë konferencë, me qëllim ndriçimi historik, i bindur se studiuesit dhe me kontributet e tyre do të ndriçojnë aspekte dhe fakte të reja nga e kaluara dhe do të veçojnë sidomos sfidat e sotme. Duke dëshiruar punë të mbar, ju përshëndes me selam, respekt, faleminderit. Kemi dhënë Skënderbeun, heroin tonë kombëtar, ka qenë një faktor paqe për gjithë. Faleminderit Zoti Sinani.